Makarona me një salcë unike me gjokë s'pule për një drekë apo darkë të shpejtë dhe të shijshme. Ja vlen me provu këtë recetë. Besoj se kam ju pëlqyer receta kur ta shihni videon në vazhdim. Filloj me përgatitjen. Në fillim morim gjokë s'pule. Unë jam duke përgatit këtë drekë për 2 persona, andaj jam duke përdor 350 gram me gjokë s'pule, e prej kështu në katrore të vogla, gjoksin e pulës. Kështu në këtë mënyrë pres gjithë mishin. Filloj me përgatitjen. Në një tigan të lloj që nuk ngjet, shtoj një qepë cilën e kam coptuar në copsa të vogla. Ja shtojmë dikon rreth 50 ml me vaj dhe i zjarrim dhe në temperaturë mesatare i skuqi qepët duke i përzier vazhdimisht. Derisa të zbuten mirë, bëj përzierjen. Kam fërguar qepët mirë. Tash ja shtoj mishin e coptuar, kështu. E përzi masën dhe ja shtoj 200 gram me perime të përzira, perime të ngrira. Dhe masën në temperaturë mesatare do e fërgoj për 15 minuta duke e përzier vazhdimisht. Kam fërguar mjaftueshëm masën, tash ja shtoj 200 ml me sos apo salcë domatesh dhe 200 ml me ujë të kripur hoplla. Dhe i shtoj melmeza një lugë mesme me veget, gjysmë lugët mesme me biber të kuq, pak hudhër të bluar, pak biber gjeks, biber të zi dhe pak origano. E përzi tash masën, uli temperaturën dhe në temperaturë mes turtës dhe të mesmës do e zi masën për 15 minuta. Masa është zier mjaftueshëm, tash e largoj nga zjarri. Pasi mbushja është gati, bëjmë zierjen e makaronave. Në një tenxhere në fillim e shtojmë ujin. I hedhim pak krip. Tenxherës ja vendosi kapakun dhe i zjarrim temperaturë të lartë e vloj ujin. Uji ka fillu që të vloj në tenxhere dhe tash ulim temperaturën në temperaturë të mesme. Tenxherës ja largoj kapakun dhe i hedhim makaronat. Makarona kam 300 gram, pasi për 2 persona, nëse përgatitni me për masa më të mëdha, shtoni më shumë. Tenxherës përsëri ja vendosi kapakun, la një vrim, kaloi avalli dhe makarona do i zi për 20 minuta. Makaronat janë zier, tash i largojmë nga zjarri dhe ja pullojmë ujin. Makaronave ju kam largu gjithë ujin. Tash edhe i zjarrin në temperaturë të mesme dhe ja shtoj dikon rreth 70 gram me margarinë apo gjalp dhe gjalpin i shkri kështu plotësisht duke i përzier makaronat. Gjalpi është shkrier dhe makaronat janë gati të largohen nga zjarri. Dhe makaronat janë gati për servim. Servojna kështu në përpjata. Vërtet ja vlen me provu, bëhen shumë të shijshme, mbi të gjitha një drekë apo darkë e shpejtë, e shijshme me pak punë. Servojmë dhe në pjatën tjetër.
sipër, kështu në mes ja hedhim salcën e përgatitur. Vërtet bëhen si në restorant. Pasi I kam hedhur salcën sipër makaronave, ja shtoj kashkavall, qumshti të bërë në rende, ose parmezan mund të shtoni, varet se çfarë ju qëllon në shtëpi. Nga një fletë magdanos për dekor, dhe dreka apo darka është gati për konsumim. Gjithë ju motra që e përgatisni në këtë mënyrë makarona me salcë unike për një drekë apo darkë të shpejtë ju bëft mirë. Gjithë ju që shikoni për herën e parë këtë video, ju lutem të abononi për receta të reja, mi mreqi nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.